Do u shërbesh atyre njerë që punojnë, që mbajnë këtë shtetë në këmbë, pasa hithë lektu për t'i shkelu me këmbë lekët. Po për para se të bëjë kjo, du shbëra jo kravëndej. Puna njerë, pasa ku kanë gjeku i popull të kërritet të bëjë gjiro në... Zgjatja e punimeve në projektin lungomare, një efekt negative të pashmangshëm, e ka tek qindra biznese, të mëdhenja apo të vegjel, që operojnë përgjatë kësaj shëtitorje. Në shumë prej bizneseve, kryesisht bare e restorante, vjen re qepenat, mbyllje aktivitetit, e ndërsa të tjerë janë bosh. Bashkia një vit më parë ka vendosur për gjysmimin e taksës për këto biznese, por kjo mbetet një masë lehtësuese e papërfillshme, llogaritur këtu kohën e bllokimit të punës. Apo në të tjera raste, edhe ndërhyrjet në prishjen pjesërisht të këtyre bizneseve, si pasojë zbatimit të projektit lungomare. Ndërkohë që sa më shumë zgjaten punimet në vijën shëtitore lungomare, aq më shumë thellohet falimenti këtyre bizneseve, e aq më shumë varfërohet ekonomia e tyre. Bizneset që gjenden përgjatë vijës bregdetare, nga skela tek rrapi, sot paraqiten në një gjendje kaos, shumë prej tyre kanë shpallur falimentin, e të tjerë janë në prag për ta shpallur, e me fat janë disa prej tyre. Ku klientët shkojnë ende, pavarësisht rrugës apo situatës.